Do të na lirim këto momente me të tjera informacione. Policia e Durrësit ka vënë në pranga 7 trafikantë të cilët po transportonin 62 kg kanabis me 3 mjete të ndryshme nga Vlora drejt Fushëkryes. Në pamje ndërkohë ju do të shihni momente nga operacioni i forcave të policisë. Pra, në pranga kanë përfunduar 7 persona. Janë këto momentet e arrestimit të këtyre 7 personave, ndërsa për të mësuar më tepër do të lidhemi me kolegun Leonida Musaj. Leonida, të përshëndes, çfarë raportohet nga policia, kush janë të arrestuarit, a janë këta emra të njohur për policinë dhe cili ka qenë destinacioni i trafikimit pra të drogës? Përshëndetje, 7 persona tashmë janë bënë pranga të policisë të Durrësit dhe konkretisht janë shtetasit Korap Çala, Anton Gjini, Onfret Dedja, Gerard Stema, Klevis Metalla, Gernald Lala dhe Alfred Stapa, të cilët në bashkëpunim me njëri tjetri kishin krijuar një grup kriminal që ushtronte aktivitetin në prodhimin dhe shitjen e lëndëve narkotike, kryesisht ata të cannabis sativa. Këta persona u arrestuan mbrëmjen e djeshme pikërisht në aksin rrugor nga Vora në drejtim të Fushëkryes, atje ku po qarkullonin me 3 mjete të ndryshme, brenda të cilit brenda të njërit prej mjeteve u zbulua se fshije një sasi prej rreth 62 kg lëndë narkotike e llojit cannabis sativa. Policia e Durrësit kishte siguruar informacione në rrugë operative për ekzistencën e këtij grupi kriminal dhe aktivitetin e tyre të paligjshëm dhe prej afro 40 ditësh i mbanten në kontroll me anë të agjentëve të tyre special. Ndërkohë që mbrëmjen e djeshme ata po kishin organizuar dhe transportin e kësaj lëndë narkotike nga Vora në drejtim të Fushëkryes, ku atje do ta merrte një tjetër person, por që kjo lëndë narkotike nuk mbriti kurrë në destinacion. Pasi policia kishte organizuar dhe operacionin për sekuestrimin e kësaj lëndë narkotike dhe goditjen e këtij grupi kriminal që veprohte prej disa kohësh tashmë në Trekëndshin, Kruj, Durrës, Tiranë. Ndërkohë policia e Durrësit nuk është i vetmi aksion i ditëve të fundit, parësi ditë e djeshme pikërisht në qendër të qytetit bregdetar dhe pikërisht në lagjen numër 8 shkatroi një bazë e cila merrej me një bazë laboratorike, le të themi, që merrej me përpunimin e drogave të forta siç është kokaina dhe heroina. Kjo bazë u shkatrua, ishte ngritur pikërisht në katën e dytë të një objekti në lagjen numër 8 të qytetit të Durrësit dhe përpasoj u arrestuan dy persona të cilët e kishin ngritur këtë bazë, që ishin pikërisht shtetasit Ergus Vogli dhe Clayton Xhaferri. Këta dy persona tashmë janë të arrestuar nga policia e Durrësit dhe pritet që ditën e nesërme të dalin para tokave xheza për mas sigurie. Leonida, 7 arrestuarit kanë deklaruar paraprakisht diçka në polici, çfarë pohohet nga ana e efektivëve? Faktë si që ndodhë rëndomt në arrestimin e trafikantëve të lëndëve narkotike, asnjëherë nuk zbërthej nga policia dhe nuk bashkëpunoj me policinë për të nxjerr emrat e tjerë dhe as qoftë as për porositësin apo edhe atë që e trafikon, por gjithsesi le të presim pasi deri këto momente sipas policisë asnjëri prej tyre nuk ka folur, pasi kanë kërkuar avokatët mbrojtës dhe në pranim një tyre mase do të bashkëpunojnë. Por deri këto momente që po flasim nuk ka asnjë informacion se çka ata mund të kenë shprehur diçka, se kush e kishte drogën dhe se kur do ta çonin. Gjithmonë faji ngelet jetimin në të tilla raste. Po të falenderoj për gjithçka për çollë, të uroj të mbar. Ishim këtu me kolegun e Durrësit Leonida Musaj, i cili na ka raportuar për arrestimin nga ana e policisë së Durrësit të 7 trafikantëve të cilët po transportonin 62 kg kanabis me 3 mjete të ndryshme nga Vora në drejtim të Fushëkryes. Ndërkohë kemi parë edhe pamjet e arrestimit të tyre, nuk dihet ende se si bashkëpunonin, nëse ka të tjerë të implikuar në këtë trafik të kanabisit, por ndërkohë do të mbetet gjithçka në dorë të policisë për të mësuar më tepër.